Përshëndetje, njerëz, dhe mirë se vini në kanalin tem. Kom hi dhomës mi këshyr, edhe e kom pa qëto. Pa ta bu, që? Këshyrne, pa ta bu sene të vjetra, pa ta vizatu shenja të kerrit. Tashti, unë kam me vizatu qëto shenja të kerrit, mase e kom pa, mase kum bu ma herët se qëto shenja të kerrit, po bëja tashti, okej. Po ja nisi, pi bëj vijat, se vijat janë të vjetra këto, qka i qaj. Pi bëj do vija, okej. Penali pak video, derisa ti bëj vijat. Okej. I shkrujta këtu vitrat, e kisha pas këtu një shkarravin, se e qita në anën tjetër, e kisha pas, po s'pësheni e mirë. Okej. Tash ti, që, pëshe vijat? Tash ti kam e anis. Që me vete e kam qëto. Është një farë rreth. Ka pak, po, ka pak. Kam e bu një shajt të kerrit. Okej, po ja nisi. Tani shkruani na për komente fare sheje me bu tjetër. Unë e bëj qëto fare moment, fare kere kamarak, do me thonë, po ja nisi. Se me slomaster e kryta, po ja nisi me kemi tash, se do të me bu pak ma kadole. Ama shumë interesant mu erdhi, interesant kur e gjejta. Se shumë e mirë. Okej. Okej. O, më ka duk ishe si e në heq live. Okej. Të kryq qëtu. Okej. Edhe pak e kry. Se po do të ka dole se me bo një gabim. E, tani do të me janis apet të fillimit. Prej fillimit. Okej. Po e bëj pauzë pak videon. Tani ja nisi tjetrën. E mora ngjyrën e gjelbërt. Po ja nisim sa ma shpejt, se s'kemi minuta shumë. Po ja nisim me ngjyrus. Okej. Tash ju ka.